Shpërndarja e lëndëve narkotike në ambientet e shkollës ka shërbyer si shkëndije për të vënë flakën debatit të ndezur mes prefektit dhe Bashkisë së Tiranës. Vjet re problematika e përdorimit të lëndëve narkotike kryesisht në shkolla. Shpesh këtë problem e krijojnë dhe shitësit ambulant që tregtojnë rreth oborreve të këtyre institucioneve, që edhe pse pas kërkesave dhe ankesave të vazhdueshme të drejtorive të shkollave përkatëse pranë policisë bashkiake Tiranë, kjo e fundit duket se nuk është përgjigjur në mënyrë eficiente dhe koherente për këtë problem. Kjo deklaratë e prefektit Vorpsi në tryezën e zhvilluar me policinë ka sjell një reagim të ashpër të bashkisë. Prefekti Vegël i Ramës për bllokimin e buxhetit flet sot për bashkëpunim. Ignoranca e prefektit nuk njeh kufi. Policia bashkiake nuk ka asnjë kompetencë për të kontrolluar trafikun e drogës dhe shpërndarjen e saj në shkollat e Tiranës, e cila është kthyer në një shqetësim të jashtëzakonshëm muajt e fundit dhe as kultivimin e saj në komunat përreth Tiranës. Prefekti zhvesh nga përgjegjësia për gjejësit e kësaj situate dhe sulmon bashkinë e Tiranës, ndërsa qytetarëve të saj u ka mohuar çdo shërbim duke bllokuar buxhetin. Brenda pak minutash replikat kanë pasur replikat ku dy institucionet kanë shigjetuar pa mburoj njëri tjetrin. Prefekti i Sharku Tirani përcjell me neveri deklaratat e Bashkisë së Tiranës, e cila duke përdorur një gjuhë të papranueshme ndaj drejtuesit të një institucioni shtetëror, i largohet gjithnjë më shumë përfaqësimit të kryeqytetasve. Këto deklarata bëhen edhe më banale kur kjo gjuhë përdoret nga ana e një institucioni të zgjedhur vendor. Institucion ky që nuk i është përgjigjur asnjëherë ftesave zyrtare të prefektit për të biseduar mbi problematikat e zhvillimit të qarkut. Bashkia e Tiranës i ka bërë thirrje dhe pret bashkëpunimin e drejtorisë rajonale të policisë për lidhjen e imazhërisë së këtyre kamerave me dhomën operacionale të policisë së shtetit në Tiranë. Sot, nxënësit dhe qytetarët e Tiranës presin nga prefekti zhbllokimin e buxhetit, i cili parashikon përmirësimin e kushteve në shkolla, kopshte dhe çerdhe, ndërtimin e rrugëve, shtim të hapësirave të gjelbra, përmirësim të cilësisë së jetës së tyre. Pas debatit për buxhetin dhe bulevardin, prefekti dhe bashkia gjejnë edhe një tjetër llogore ku armët sulmuese janë deklaratat e ashpra akuzuese. Ndërsa për te luftës politike gjatë diskutimit në tryezë me policinë, është evidentuar se zonat rurale të Tiranës mbeten problematike, sidomos komuna e Baldushkut dhe Bërgjitës.